Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ndahet nga jeta një ish deputeti Partisë Demokratike. Luzim Basha shkruan në statusin e tij: Mësova me hidhërim ndarje nga jeta të Baki Shehit, deputeti Partisë Demokratike, generali forcave të armatosura dhe studiuesi apasionuar i historisë, i dashuruar pas vendindjes së tij, të cilës i përkushtoi me pasion dhe humanizëm aktivitetin e tij politik. Përmes një pune të gjatë dhe të palodhur, Baki Shehi humbtoi me kërcëri të shkuarën e lashtë të ndroqit, duke i dhënë jetë një libri që do të mbetet testament i lidhjes së tij të ngushtë me këtë komunitet, për të cilin ai shërbeu me devocion dhe me shumë dashuri. Me ndarjen e tij nga jeta, Partia Demokratike humbi një prej kontribuesve të saj të vyer, shkruan Basha në statusin e tij. Transmeton Shikopik News. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.